Ata narkoman përdorus i thirrin gjyla. Edhe qëto gjyla i morin, i nxirrin, shkojnë i terin, ja u hekun forat, ka fora këtu, ja hekun këto fletat, edhe del komplet, domethënë tamam gjyli që e thirrin përdorusën narkotikë. Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshni Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Sonte do të flasim për kultivimin e kanabisit, bimës nga e cila prodhohet substanca narkotike marijuana. Kjo është bima e kanabisit prej të cilës nxirret edhe marijuana. Kjo bimë rritet deri në 3 deri në 4 metra. Kësaj bime i mirët pjesa e sipërme, ku edhe është e ruajt substanca e njohur kimike si THC, e cila më pas kur bima thahet edhe konsumohet në formë duhanit, e krijon efektin e drogës. Analizat e policisë tregojnë se deri në vitin 2014 kultivimi i kanabisit në territorin e Kosovës ishte në nivel të ulët. Kosovarët preferonin që marijuanën e cila konsumohet në vend dhe ajo e cila tregtohet jashtë Kosovës ta importonin nga prodhuesit ilegal në Shqipëri. Por, operacionet e qershorit 2014 të policisë së Shqipërisë në shkatrimin e plantacioneve në Llazarat dhe Veriun e Shqipërisë shkaktuan frikën se në tregun e vendit do ketë mungesë droge. Kjo rriti apetitet e kultivuesve të kanabisit. Brenda pak muajsh, në vend u ngritën 10 plantacione kanabisi, të cilat premtonin se nga to do nxirreshin qindra kilogram marijuanë. Pak javë pas aksioneve të policisë në Shqipëri, Policia e Kosovës pranon informacionet e para për iniciativat për të ngritur plantacione kanabisi në territorin e Kosovës. Hetuesit e antidrogës në Pejë dhe Mitrovic marrin detyra të vëzhgojnë dhe shkatrojnë plantacionet e kanabisit. Policia ka pranuar që operacionet e saj 2 mujore të filmohen në çdo hap. Tanë në duke shkuar në malet, mes fshatit të Krushec dhe Duboçaq, ku dyshohet se personat dyshuar janë duke kultivuar bimën e llojit Cannabis sativa. Sipas informacioneve që kemi deri më tani, do të kemi 3 persona dyshuar që janë duke bërë kultivimin e kësaj bime. Për momentin jemi duke shkuar për verifikim të informacionit. Pas që të verifikohet informacionin, do të shohim për hetim më të qeshme. Pse është u bë operacioni natën? Operacioni natën është u bë për shkak të sigurisë, për shkak se vendi shumë i papërshtatshëm dhe gjatë gjithë kohës ditën personat e dyshuar, sipas informacionit që kemi deri më tani, me bicikleta dhe me motor malor janë duke përcjellur zonën për rreth ku dyshohet që janë të mbjellur bimët narkotike të llojit Cannabis sativa. Zona me plantacione kanabisi është zonë malore dhe duhet të kalohet në këmbë. Policia ka informacione se kultivuesit janë të armatosur dhe kjo paraqet kërcënim serioz. Në kërcënimin e zbulimit duhet të kalojmë rrugën në këmbë dhe në dritën e hënës. Pas gjysmë ore ecje, hasim në problemin e parë të paparashikuar. Qenë të fshatit kanë nuhatur prezencën e personave të panjohur në ambientin e tyre. Kjo shton rrezikun e zbulimit të fshehtësisë së operacionit. Spray rregullamit. Atë që më kupton që vjen më shumë Për t'ju shmangur rrezikut të zbulimit, zgjedhim një rrugë më të gjatë e cila kalon në një pyll të dendët.
Pas një ore ecje të latshme, zbulojmë se informacioni për plantacionet e drogës ishte i saktë. Askush nuk guxon të flasë. Qëllimi është që kultivuesit mos ta marrin vesh se ishim aty. Në rrumë kemi arrit në plantacionin e dytë këtu ku është mjell bima e kanabisit. Ende nuk dihet sa janë, po shihet që është një parcel bukur e madhe. Kemi ardhur pe parceles parë, atje nuk kena guxuar me fol hiç për shkak se po frigohen mos po na dëgjojnë personat që kanë mjell këtë bimë këtu në këtë vend. Kemi ecë për rreth një orë deri në këtë pikë edhe do të më shkoj tash te pika tjetër ku dyshohet që ka dhe bimë tjera të kanabisit mjellura. Operacioni vëzhgimit për sonte ka përfundu. Në vazhdim ka më vazhdu edhe operacioni me bo zbulimin se kush i ka mjell të substanca narkotike edhe me bo shkatërimin e tyre. Policia ka verifikuar informacionet se në malet e fshatit Krushevs ka plantacione kanabisi. Tashetutje, lokacionet do vënë në mbikëqyrje të policisë për një javë, me qëllim që të zbulohet se kush janë kultivuesit e paligjshëm. Pastar ku jena të shku tash? Jena të shku në lokacionin e parë, ku të qenë normal herët, për të verifikuar se si rezultati i komitimit të masa fshehta, sa kemi arrit me siguru provat mjaftueshme për personat e dyshuar, se janë duke kultivuar këto bimë narkotike. Gjatë rrugës për të rikthyer tek plantacionet e kanabisit duhet të ecëm edhe një orë. Rruga vlerësohet të jetë e rrezikshme për shkak të territ dhe informacioneve të cilat thonë se kultivuesit janë të armatosur. Diku në ora 24 mbërrim në plantacionet e drogës. Dallimi nga hera e parë është se bimët janë rritur ndërsa pronarët e parcelave nuk e kanë kuptuar se policia është duke i vëzhguar. Kjo vlerësohet të jetë një plus i madh për hetimin. Tani kemi arritur në lokacionin nr. 2, edhe pse ka qenë një rrugë bukur e gjatë për të arritur deri në këtë lokacion, pasi që është dashur të ecë diku pravarësisht rreth një orë. Arsyeja pse kemi ardhur natën në këtë lokacion është për shkak mos me arrit më identifiku nga personat e dyshimit. Deri tash shihet do të se bimë që janë ende do të duke kultivu, të shohim varësisht prej masave të fshehta se sa kemi arrit me siguri provat mjaftueshme mbi personat e dyshuar. Është hera dytë që jem këtë lokacion edhe bimë narkotike tash veç janë rritë edhe janë afër për me u korë edhe me u terë, me u shëndru në marihuanë. Policia është të mbledh prova se kush i ka mjell të bimë edhe me arrit me zbulu se kush janë përgjegjësit për mjellin e kësaj parcele me kanabis. Si shihet gjatësia e bimëve është prej 1 metër deri në 2 metra e gjys. Shihet se zgjati janë fazën përfundimtare të vjedhjes tyre apo të tharjes të bimës gati për të futur në tregë. Në mes muajve korrik dhe gusht, Policia e Kosovës është vënë në ndjekje të kultivuesve të kanabisit në regionin e Pes dhe Mitrovicës. Operacionet disa javore çojnë në zbulimin e pronarëve të parcelave në fshatin Krushev. Operacionet e vëzhgimit janë duke u kryer edhe në fshatin Osek Hulaj dhe në qytetin e Vushtrisë. Tashmë policia ka siguruar prova se kush janë pronarët e parcelave në Krushev. Plani i parë i policisë është hartuar dhe intervenimet do nisin mëngjesin e 2 gushtit.
thotë se rezultatet e informacionit do të informosa më shumë, do të më rezultohet të prokurorit, do të realizohen burë kontrole në 4 lokacione. Me detyra të ndara, 4 ekipe të policisë të armatosura me armë të gjata nisën për në bastisje. Ekipi i parë do kujdesë që të ruaj plantacionet, pasi policia frigohet se ato mund të shkatrohen. Ekipet e tjera nisin bastisjet shtëpi me shtëpi. Nuk do shumë dhe hasim në sfidën e parë. Shtëpia ku policia dyshon se fshihet njëri nga të dyshuarit është rrethuar me mure të larta dhe duhet të përdoren shkallët për të futur në oborr. Policia ka gjetur zgjidhje për t'i kaluar muret e larta ku dyshohet se fshihet njëri nga personat e dyshimt. Në sekondat e para të aksionit, policët marrin lajmin e shumëpritur. Në lokacionin e dytë, është zbuluar vendodhja e personit të dyshimt. Mirë. Veç ka dole, kërësori është... Shtrajkon. Veç pa ka dole se. Shtrajkon, shpi. Ti shkoj legonin. Jo. Ja i sigurni. Ndodhemi në fshatin Kryshec. Do më thonë sot për orës 5 mëngjesit jemi me një operacion ku gjatë punës hetimore 2 mujore i kemi identifiku 4 lokacione. Mëngjes, do më thonë jemi darë në 4 grupe. Bastisja është në zhvillim e sipër. Për momentin ende nuk kemi gjetë diçka dyshim, mirë po edhe nëse nuk gjejmë, ne kemi provat mjaftueshme se personi cilin e kemi vesin kontrole, kemi arrestu, është marrë me kultivimin e lëndëve narkotike, do më thonë bimës kanabis sativa. Gjemi bastisje në lokacionin e parë, se që kemi cek edhe në briefing. Çdo gjë është shtu ashtu sipas planit. Se kemi para po edhe në tonë operativ. Lokacionet tjera? Edhe në lokacionet tjera, si mos e hmatën që në të mes telefonit, dhe më gjithë shka është në rregull. Në gjitha lokacionet është vepruar të njëjtën kohë. Ta shpresim për informacione më të tjeshme gjatë të rrjedhjes operacionit, shohim po për momentin është gjithçka në rregull. 4 javë hetime të drejtorisë së drogave janë kurorzuar me sukses. Hetuesit kanë arritur të zbulojnë se kush janë pronarët e parcelave të mbjella me kanabis, dhe mëngjesin e 2 gushtit, të dyshuarit janë të arrestuar. Së bashku me policinë, kultivuesit kthehen në vendin ku e kanë kryer krimin. Që shkoj operacioni? Operacioni deri tash ka shku mirë, për momentin do të në lokacionin me parë, janë konfisku 12 fishek të pushkës gjëtis, edhe 11 fishek fakt pushkës gjëtis, edhe 12 fishek të kalibrit 7.62. Dhe tani po shkojmë në drejtim të lokacionit 4, ku është edhe bimt ku janë të kultivu. Kemi kolegët atje cilët janë të bërë sigurimin e vendit të bimt. Shohim tash pas se shkojmë atje. Shikues nderuam, tash jemi në lokacionin e parë ku ka qenë ngastra e parë e mbjellur me bimë kanabisit. Siç po shihet prej herës të kaluar bimt janë rrit
edhe kanë arrit një lartësi prej rreth 1 metër. Tash këto bimë kanë me u nxjerr me rrojë dhe kanë me u djeg prej policisë të Kosovës. Tash siç po shihet në pamje ka filluar edhe asgjësimi I kanabisit, për shkak se vendi është shumë larg prej stacioneve të policisë. Policia ka vendosur me djeg këtu kanabisin me lanë djegse, edhe ai vlerësohet si kanabis I asgjësuar. Operacioni është zhvilluar mirë, gjithçka ka përfunduar në rregull. Sapo ka përfunduar operacioni, kemi të arrestuar 2 persona dyshim të lidhur me kultivimin e bimëve narkotike të llojit Cannabis sativa. Gjithsej, do të thotë janë srënjos 476 bimë të llojit Cannabis sativa të mallësive të ndryshme, të filluar prej 30 cm deri në 2 metra e gjysmë. Në operacionin e gushtit 2014, policia e Kosovës shkatroi 5 plantacione të kanabisit. Në ndërkohë, hetimet janë duke vazhduar në identifikimin e parcelave të mbjella në Vushtre dhe në fshatin Osek Hulaj të Gjakovës. Hetuesit kthehen në bazë. Pas operacionit, informacionat të reja kanë arritur. Afër vendit ku shkatrua kanabisi, ka dyshime për plantacione të tjera. Po atë mbrëmje, nisim verifikimin e këtyre informacioneve. Të maskuar si qytetar, hetuesit janë mësyen maleve në rrugën e vështirë. Jemi në drejtim një lokacioni për me identifiku ku dyshohet që ka mjell me substanca narkotike, dhe më thonë bimë kanabisit. Mirë po tereni është shumë I papërshtatshëm. Për me rëndosë në ndaqë këtu, ndaqë shkojmë atje ka këto tjerat. Për sa orit, po. E kjo është gati për mu. Po. Dhe shkem arrit lokacionin e duhun, veç jemi të një bimë, cila dyshohet që është bimë kanabisit, në fazën e mirë zhvillimit. Këtë lokacion si pas informatat që posedojmë, ka disa të tjera të mbjellura, cila do t'i shohim tani edhe pak. Këtë lokacion kemi ardhur për me identifiku, dhe më thonë me konfirmu informatën e pranume, që ka të kultivume bimë, ka të mbjellën e bimë kanabisit, si shije do më thonë kjo edhe është e kultivume dhe punume. Informacionet të tjera kanë gjallur dyshime se afër kësaj parcele ka bimë të tjera. Duhen edhe 10 minuta rrugë
dhe sërish para nesh dalin bimë të tjera. Tash kemë rritë parcela e cila dyshohet se kishte qenë mbjellë me kanabis. Si që shihet, kanabisi këtu veç është rritë, është zhvillur rreth 3 metrave, tash kam rri bima. Kemë u kthy mas disa ditëve edhe me boshkatrimin e kësaj parcele. Veç po të kallëzoj se e kemi gjetë këtë vendin, gjithë shka në rregull është. Do më thonë ku jam punu. Këtu ku janë të punu me këto. Andaj për lokacion tjetër. Format Për lokacion tjetër asi nuk ka probleme se di. Kështu në sy mshel. Pra shtar, sa bim jam këtë parcelë? Prefersisht do të më konë dikon rreth 100 bim. Edhe pse në ardhë natën sonde këtu në këtë parcelë? Natën zakonisht për shkak të ndjeshmërisë të rastit, se nëse kishim marrë ditën, kishim mujt lehtë mu zbulu për personave dëshimt, kështu që këto operacione zakonisht bëhen natën. Vendi ku është mbjellë kjo substancë narkotike, i gjithë është i rrethuar me pyll dhe nuk shihet prej larg se çka ka të mbjellë këtu. Po ashtu kultivues të kësaj bime janë kujdes që vendi me pas gjithmonë shumë dill për shkak se bima, siç na thonë edhe hetues e policisë, ka nevojë shumë të madhe për rrezet e dillit. Po ashtu bima ka nevojë edhe për ujë, sasi të madhe të ujit, edhe për këtë arsye personat që të kanë mbjell këtë bimë këtë vend janë kujdes që bima të mbillet afër një procke e cila ndodhet pak metra afër vendit ku është mbjell bima, edhe siç shihet prej bimëve, prej rrethit bimëve, ajo është ujit gjatë gjithë kohës në mënyrë që për me arrit këtë lartësi të madhe që e ka tash për momentin. Pra si shihet këtu është një pjesë e pyllit prem, është tereni shumë i përshtatshëm, domethënë është nga lindja e dillit edhe hapësin, është që kena lënë me kuptu që kultivues, domethënë ata personat e dyshimt kanë njohurinë këtë lëmit. Pas një javë vëzhgimi, policia mblidhet në Pej për të organizuar operacionin e shkatrimit. Operacioni më hershëm i zhvilluar në fshatin Krushevc i ka trembur kultivuesit. Nga frika se mund të zbulohen dhe arrestohen, kultivuesit nuk kanë shkuar t'i ujitin dhe punojnë bimët e tyre. Në mungesë dëshmish se kush janë pronarët, policia merr urdhër nga prokuroria t'i shkatroj plantacionet. Sot njësiti dëtë në Pej, në përkraj edhe njësitit një RSH dhe krim teknikës renale, jemi njësë në drejtim të një lokacioni, faktikisht 2 lokacione dëshimta ku veç është konfirmuar edhe është konstatuar se ka të mbjellë bimë dyshimta si narkotik të llojit kanabis sativa. Me urën prokurorit sot jemi në drejtim për azisimin e tyre. Rruga gjatë ditës është më e lehtë, edhe pse vapa e gushtit e ka bërë të vetën. Pas një ore rrugë në këmbë, arrim tek plantacionet e braktisura. Si që përsheni edhe ju, jemi në lokacionin e 2, domethënë ku janë bimë të kultivume, të mbjellura, me konsultim me prokurorin e çështjes, për shkak të rrethanave specifike, kohës dhe fazës pjekunisë bimëve, është urdhëruar që bimë të shrenjosen dhe të azhësohen. A shihen këto bima, janë të punuma, i ka punu dikush, i ka ujit dikush? Si të shihet që një kohë gjatë nuk janë të punume, mirë po për shkak të fazës pjekunisë bimëve, me urën prokurorit bimë do të shrenjosen dhe do të shkatrohen. Shikues të nderuar, tash kemë rrinë në lokacionin e dytë, edhe siç po shihet në pamje, bimë tash veç ka nisë me u tha për shkak se kanë arrit kohën e pjekunisë. Siç shihet këto bimë tashmë veç kanë nisë me nxjerr substancë narkotike dhe për 2-3 ditë do ishin të gatshme për me u nxjerr në treg.
Fatmirësisht sot të bim do të shkatrohen dhe do të digjen nga policia e Kosovës dhe nuk do të përfundojnë në tregjet ilegale të narkotikëve. 2 metra e 20. Bajt ashtu. Është 30 centim. Katër janë qëtë. Tash ka përfundu numërimi I bimëve cilat janë gjetë në këtë parcel, janë rreth 200 bimë të kanabisit të cilat kanë qenë të mbjellura. Policia antidrogës tash dëshiron të bë vatrën e zjarrit, ku këto bimëve që edhe kanë shkatruar. Në mes muajve korrekt dhe gusht, drejtësia në Kosovë ka shoqëruar njësitë antidrogës në luftën kundër plantacioneve të kanabisit. Në filmimet ekskluzive, ju kemi sjellë detajet e operacioneve të zhvilluara në Krushevës të Pejes, që nga planifikimi I operacioneve e deri në shkatrimin e marijuanës. Në këto aksione, janë konfiskuar rreth 700 bingë kanabisi dhe janë arrestuar 2 persona të dyshimtë. Siç e kemi cekur edhe në fillim të emisionit, gjatë vitit 2014 e kemi shoqëruar policinë edhe në aksionet në fshatin Osek Hil të Gjakovës dhe në qytetin e Vushtrisë. Për shkak të kohës së shkurtër, detajet e aksioneve do I transmetoj në emisionin e radhës të Drejtësia në Kosovë, ku përpas aksioneve të vitit 2014 do të transmetohen edhe detajet e aksioneve të policisë gjatë vitit 2015. Janë të kultivuara mbi 1000 bimë narkotike. Shikues të nderuar, ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com dhe deri të premten e ardhshme, nga unë Krishtin Gashi. Mos e shkelni ligjin.